Për të 9-tin vit në të gjithë vendin është zhvilluar censusi i shpendëve dimëror. Liçeni i Shkodrës është njohur në të gjithë vendin për numrin i lartë të shpendëve ujor, por këtë vit duket se migrimi i tyre në vendin ton ka qenë i pakët. Sipas censusit rezulton një rënje me rreth 40% të numrit të shpendëve në liçen. Rënja i Shkodrës kryesisht liçeni ka qenë me një numër shumë të lartë të individëve. Mbi 30.000 individ ka patur gjitha vitet e shkuara, këtë vit ka pas një rënje dikon tek 40% e pranisë individëve. Por cila është arsyeja e rënjes kaq të lartë të numrit të shpendëve? Specialisti i biodiversitetit Miriam Topi ja atribuon këtë rënje kryesisht ndryshimeve klimatike, por sërish thot që analiza e censusit duhet të jetë më e detajuar dhe të mos mjaftohen vetëm me rezultatet bazike. Kjo lidhet me disa shkaqe, një nga ato është padyshim nuk përjashtohet ndryshimi i klimës, tashmë dimrat janë zbutur dhe shpendëve nuk u nevojitet që të vinë jug për të gjetur mjediset përshtatshme për të qëndruar. Pra ne i grumbullojmë dhënat në kuadër censusit, mirë po këto dhëna për fat keq nuk analizohen si duhet. Pavarësisht rënjes së numrit, shpresdhënës është fakti se ka një shtim të llojeve të shpendëve që banojnë në ekosistemin e liçenit të Shkodrës. Nëse vitin e kaluar ka patur dikon 12-13 specie, këtë vit ka pas një numër specie është më të lartë, dikon tek 15 specie. Pra, do thotë që ka një larmi më të lartë biologjike në liçenin e Shkodrës. Ka numrimi që është bën në këtë ditë, është vetur shqipja knec, e cila nëse ajo prezant do thotë që ka ushqim, ka qetësi, ka siguri. Censusi u zhvillua në 33 ligëtina të Shqipërisë dhe në të u përfshin 91 specialistë të Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, së bashku me 11 ekspertë të shpendëve, pjesë e organizatave jo qeveritare.